shënon 13 dritë dhe është koha për të shijuar. Prandaj qëndroni përpara ekranit të Albania Screen sepse sot është sfida e tretë ndërmjet Ergysit dhe Aldit. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje. Si jeni sot? Sfida e tretë. Keni dhe 2 ditë kohë për të garuar me njëri tjetrin. Jeni bërë miq apo vazhdoni të jeni rival dhe miq? Jo, edhe kemi njoft, kemi dalë pini kafe. Pini dhe kafe bashkë? Aldi është një shumë i mirë, nga që sa kam vënë re. A është një konkurent i fort, Aldi? Po, shumë i fort. Shumë i fort. Jeni ndjen frikën? Jo, mu më pëlqen konkurenca. Të pëlqen konkurenca. Me gjithë nuk e di nëse do t'i pëlqej deri në ditën e fundit, pasi do të përcaktohet se kush ka ju do të vazhdoj garën. Mirë, ndërkohë të falenderojmë supermarket Xhangollin, mikun e emisionit të kohës për të shijuar, i cili i krijon mundësitë si Aldit ashtu dhe Ergysit për blerjen e produkteve të ndryshme që ata i sillin këtu dhe përgatisin recetën e tyre të preferuar. Faleminderit Xhangollit, tek ti ne blem mirë, por paguajmë lirë. Aldi, çfarë do të gatuajmë sot? Sot do të bëjmë një filet të salmoni fure me puré avokado. Dhe përbërësit e kësa recete? Është salmoni, avokado, majonez, lëng limoni, mustard, gjallë, kri, pipe. Një ndërthurje shumë e bukur ndërmjet salmonit edhe avokados. Është një recetë e ëmbël? Jo. E ëmbël qëtë, në hynë të këte ëmbël edhe me pak e ndyshme dhe me thënë. Pak më kalorike. Si salmoni dhe avokado. Mirë. Ergys. Përshëndetje. Përshëndetje. Të shoh që një pjesë të punës e pas ke vënë përpara. Po. Me sa duket është pak recetë e vështirë që kërkon pak më shumë kohë. Çfarë do të gatuajmë sot? Sot do të bëjmë antipast me filet okoce, qep të njom, edhe një pure patatesh të shoqëroj. Dhe shoh që këtu kemi buljonin e peshkut. Peshkut, po. Këtu ndërkohë po përgatisim pure. Po. Edhe kemi filet okoce, portokall, limon, vajulliri, majonez, në falin mustard, qumësht, qep të njom, krem aqeto, kri piper. Dhe në mos gaboj, shohë të këtë dyja tavolinat e punës, mustardën e keni element që e përdoni të dy. Po, do të përdoni të dy në recita. Mirë, nuk e di se si duket mandit zjedhja e recetave për të gartët rejtë e Ergysit dhe të Aldit. Përshëndetje, Mandi. Përshëndetje, Iva. Përshëndetje dhe dy djemve. Kemi përzio receta vërtet të bukra, pra në prezentim dhe me përbërësi që kemi përzio. Pra ti e ke idenë se si të dalin në fund recetat? Pa tjede që po, dhe duke parë përbërësit, kreova një ide dhe duke parë dhe salsa që do të kombinojmë të dy qunat. Pra janë vërtet receta që kanë, të themi, kalori, por ndërsa nga Ergysi kemi një recet që nuk ka, më thënë, basë shumë salsa, por ato salsa që i ka përzjedhë e thyen pak atë kalorinë e tepër që në ka Aldi. Me gjitha të mandi peshk me peshk? Po, kemi dy baza, pra baza kërësore është peshku, kemi salmonin dhe peshku në kocë. Janë pjatët të dyta, por me përbërësit që janë përzjedhë, unë i përgëzjedhë të dy quna, sepse janë vërtet të dy peshkë kanë shie, janë dhe të thjesht në gatim, si në këtë rast të sotëshëm që kemi përzjedhë. Pra një fileto salmonin me salcë avokado, ndërsa nga kratë tjetër kemi Ergysin, një fileto peshku kocë me që të ndëthuri me portokall, me limon dhe me kremë uthullë. Pra, pavarësisht se baza e të dy recetave është e njëjtë, pra si Aldi dhe Ergysi kanë peshkun si bazë, mund të themi që janë receta të mirë të diferencueshme me njëra tjetrën, pra kemi të letë për të... Pa tjetër që po, sepse vetë salsa që përgatiten janë të kundërta në shie, dhe ndërkohë dhe peshkun e kemi të kundërt pra në shie. Pra kemi salmonin dhe peshkun kocë. Dhe shpresoj të i gatuajmë si që duhet, pa unë zituar, sepse kemi, si shtash, kemi peshk, që gatuhet shumë shpet, dhe pse jo t'i servirëm dhe t'i jenë qishme, t'i servirëm bukur dhe t'i jenë qishme. Mirë, Mandi, atele t'i urojmë të dy konkurentë dhe suksese, dhe pse jo këtë herë t'a thua shtile të bjerë gongu jo? Atere, letër bjerë gongu dhe pse jo t'a kalim dhe bukur.
Shefi kuzhinës ka dhënë urdhër, le të bjerë gongu. Purete e keni bërë pak më përpara, sepse kërkon pak më shumë kohë. Që të zbutët patatja. Dhe e marim. Dhe më dhënë është thjesht patate e zirë. Patate e zirë, kemi edhe pak krip. Të marë pak sa shia. Ku e ke parë këtë recetë? Këtë recetë në televizor. Ha, në televizor? Po, edhe kam, mi e putë një internet, e kam analizu për të marë shumë. E ke studiuar? Po. E ke përgatitur në njëra, apo shëra parë? E kam përgatitur. Dhe si kanë që komentet? Shumë për njëra, më ka pëlqyer edhe mu. Po, më ka pëlqyer edhe mu shumë. Edhe, thash, pse jo, ta baj dhe këtë të pëlqyer, besoj. Pra nuk është recetë greke, ha? Jo. Jo, jo. Këtë herë së kemi marë nga recetat e mamit. Jo, jo, ta e kam parë. Edhe mustardën. Të ndodhë shpesher gjusë ku pregatit recetat të ndryshme të përdojsh mustardën në receta? Parë, qëfarë do pregatis? Në recetin tjetër do... Do ju bje dhe prapë mustarë, se duhet, dhe dhe shovesh, dhe gazë shumë e mirë. Përgatitje në peshku. Peshku. E keme ndezo? Ajo, lejme. Në fjellu kocë, shumë e shishma. Pra, purejnë e lëmë dhe kemi gati, e? Po. Ndërko, vazhdojmë pjesën e përgatitjes së peshkut. Peshkut, dhe. Shkëm që e lëmë e kryk. Po, më lëmë e kryk. Perë. Sëpse edhe Aldi po thuen se disa njërna po i pregatit veç e veç. A shpjego pak kjo, këtu? Këtu kemi marinuar salmonit, që lëm 10 minuta të marinohet, marini. Po marinohet me qëfar? Me mustard, majonez, lëng limoni, krip, piper. Pra, mustardën, majonezën, lëngën e limonit, pak krip, pak piper, i bashkojmë bashkë. Po, bëhet përzirë edhe. Dhe vendosim salmonit për të marinuar. E lëm për? Për 10 minuta. Ka në 10 minuta për të përqendruar. Ndërko përdojë, filloj përgatitje në avokadës. Tu kemi zbutur pak avokadën, pasi do të abim pure, me pak lëngë limoni dhe ujë. Shumë interesantë recetat e djemve sot, nga njëra anë, Aldi ka kombinuar peshkun me pure avokadën, nga anë atitër kemi ergysin e cili kombinon kocin me pure në patateve. Këtë disë po më... Në ta shofë njërën? Sto e blefja ma e prive? Po, pa të da. Këtë është në kërë tjetë. Në shofëm? Oke. Shtive dhe të.
Mos do dhe pak, a? Po. Faleminderit. Ta zbusim pak me vaj Ulirin? Po. Fal. Vaj ti stopa? Po. Mjafton, mjafton. Nuk ka problem. Nuk ka problem, mjafton. Mjafton? Mjafton. Mirë. Kshohem të dytëm të përgatisim recetën. Ndërkohë që të dy djemt po merren me pjesën e përgatitjes së recetës, unë ju rikujtoj edhe një herë se çfarë kanë zgjedhur për të gatuar dhe për të përgatitur në sasi të tretë, si Aldi ashtu dhe Ergysi. Ergysi ka zgjedhur antipast me kocë, ku për bërës kryesor kemi peshkun, kocë, portokallin, limonin, buljon peshku, pure patate, qep të njoma, krema qeto, mustard, krip, vaj ulliri, piper, qumësh. Përsërisim dhe njerë recetën e Ergysit, pasi shohim që ka shumë përbërës dhe ju krijojmë mundësinë që të shënoni të gjithë këto ingredient ose përbërës të recetës. Kemi antipast me kocë, ku përbërës janë peshku, kocë, portokall, limon, buljon peshku, pure patate, qep të njoma, krem aceto, mustard, krip, vaj ulliri, piper dhe qumësht. Nga ana tjetër, kemi Aldin, i cili do të përgatisë salmon me pure. Salmon, nevojitet avokado, mustard, majonez, gjalp, lëng limoni, krip, piper. Pra dhe njerë, nevojitet salmon, avokado, mustard, majonez, gjalp, lëng limoni, krip, piper. Të gjithë të përbërës të cilët unë i përmënda, të dy djemë si Ergysi dhe Aldi ka mundësi për t'i bërë blerjet e tyre në ambientin e supermarket Xhangollit, i cili jo vetëm na jep produkte cilësore, por e kemi theksuar dhe shumë herë është shumë e rëndësishme që këto produkte të jenë të lira, pra jo me një kosto të lartë. Faleminderit Xhangolli, i cili je mik i emisionit tonë. Ndërkohë jemi në sfidën e tretë të Aldit dhe të Ergysit. Të dy djemë të deri tani kanë sjellë tre receta të ndryshme. Sot ato kanë përzgjedhur peshkun, pra një recetë me bazë peshku, kanë ende një ditë kohë, ditën e tyre të fundit për të garuar me njëri tjetrin. Janë vlerësuar nga Mandi, shefi në kuzhinës, pra shefi i kohës për të shijuar në kriterin e shijes dhe të organizimit me 20 pikë, të cilën ka arritur të grumbulloj Ergysi, pra pikët maksimale për dy garime dhe nga ana tjetër kemi dhe Aldin i cili ka arritur të grumbulloj 19 pikë. Një pikë distancë me njëri tjetëri, me gjitha të sot, dita gara e sotme dhe gara e nesërme, do të përcaktoj më së miri se kush nga këto dy konkurent do të kaloj me sukses këtë fazë të garës. Me një pirun më ndimohen? Po, të ndimohen me pirun. Njësë. Na e ka marrë Ergysi gjitha pirunat dhe vete. Ergys! Mëndi. A ti të shohë që je pak sa si i lirë. Pse? Sepse kemi vendosur? Jemi në pritet të salmonit, cilin e kemi në furë dhe... Pra në basi e kemi marinuar? Po, basi e kemi marinuar, e kemi lëmë pak në marinim. Dhe lëmë rrëth e 10 minutës në furë. Ku e kemi prak të recetë? Në kam fërë në për kuzhina, dhe më thënë, recetë italiane. E gatuar shpesh? Gatuar shpesh e fushim, shpesh specialitet ditë. Momentalisht, Aldi ti e në shkollë, kuzhina? Jo. Apo ti përfunduar? Kam përfunduar. Kam 4 vjetë që kam përfunduar, punën për lokale. Dhe vërtet të mëson shumë shkolla kuzhinës? Shkolla, mëson atë anën teorike, ndërsa praktikën, pak. E kryon me kalimin e kohës? Po. Dhe kam përshtypjen që çdo ditë më shumë në kuzhinë ti mëson gjëra të reja, po? Po, kuzhina është ajo. Ëndra jote është të bësh një shumë kuzhinë i? Avash, avash. I njohur. Po. Shumë mirë. Deri diku kemi shkuar, po
deri diko. Ja, pikërisht ai që morë pjesë diko për të shijuar, akoma edhe më shumë do një njerëz. Kemi kaluar tek me gjysma e garës për sa i përket minutazhit pasi shoh që dhe Mandi po i sheh me vëmendje të dy konkurrentët se si po procedojnë në pjesën e përgatitjes dhe dëshiroj ta pyes një herë nëse jemi mirë me minutazhin, jemi mirë me përgatitjen e recetës për vetë faktin sepse shohim që nga njëra anë kemi njërin konkurrent i cili e ka përfunduar pjesën e gatimit dhe i mbetet vetëm pjesa e furrës dhe të servires në pjatë, në kohë që nga ana tjetër kemi Ergysin i cili është ende në gatim e sipër. Mandi? Po, Iva, me sa kemi vënë deri në këtë moment, pra siç kemi thënë dhe herë tjera, peshku ka një kohë të shkurtë të gatimit. Jo vetëm këto peshqe ne kemi përzier sot, por në veçanti e sotshme është sepse po gatuajmë vetë djem, pra Aldi me Ergysin. Dhe unë i përgëzoj sepse kanë zgjedhur një peshq që ka gjithë kalori dhe është vërtet i shijshëm pra salmoni dhe peshku koca. Por duke parë përbërësit që kemi përzgjedhur pra arrim të gatuhet shumë shpejt në mënyrën se si ne po përgatisim të receptë. Atëre Aldi pret tani vetëm thjesht të bëhet peshku ndërsa Ergysi po merret për përgatitjen e recetës pra antipastën që ka përzgjedhur me peshkun koc. Deri në këtë moment jemi shumë mirë se si ka rrjedhur pra përgatitja e recetës dhe shpresoj të jemi kështu deri në fund pasi siç kemi thënë edhe të tjera dhe vazhdoj të them sërish ka të bëjë shumë prezantimi i pjatës ndërkohë dhe shija që ne i japim pra përbërësi që ne kemi një produkt pra bazë në veçantit të peshkut pra kemi një produkt shtesë si në këtë rast Aldi që ka përzgjedhur avokadon ndërsa Ergysi që ka portokallin, kremin e uthullës dhe limonin. Ndërkohë do ta shoqëroj me purën e patates. Dhe shpresoj të servirin bukur dhe pse jo të jenë shishme i vëmë. Mandi, në përgjithësi përpara se sa konkurrentët tanë të nisin garën, ti ke një bashkëbisedim me ta. Jo vetëm që i pyet për recetën, por ndoshta edhe 2-3 këshilla përpara se sa të nisë gara. Në përgjithësi, të dalin jashtë parashikimeve konkurrentët apo rallëherë ndos sepse duke menduar recetën pak më përpara si ne vim para se gatuajmë këtu në emisionin ton. Pra e krijojmë një ide se si do përgatitet kjo recetë. Dhe në raste të veçanta ndodh ajo që dalin jashtë para shikimeve të mia. Në rastin e sotshëm jemi shumë mirë, por rrallë herë dalim në jashtë asaj që unë para pëlqej gjithmonë. Dhe pra, sidomos është ajo pjesa e perimeve se si ne i kavërdisim perimet ose ku kemi një mish që do një kohë më gjatë, ose një gatim në furë që do një kohë më gjatë, pra receta që ne para zgjedhim. Dhe, Mandi, Aldi, duke pasur parasysh që është një ditë më i madhë se sa dje, se ka pasur ditë lindjen, a është në rrugën e duhur sot? Pa tjede që po, duke parë mënyrën se si e përgatitit këtë recetë, dhe mënyra se si... Pa është rritur. Pa tjede që po është rritur, është një ditë më i madhë. Se po më kruet dhe dora djafë, Mandi, qëfar është, do japë apo do marrë të amirë? Do japë është. Do japë, lërë se po ndryshojnë. Për të marrë marrë me dorë në majtë dhe për të dhënë japë me djafë. Edhe të gjyra e di, Mandi? Pa tjede. Po, që pas ke qenë. Mirë, vetëm pas pak do jemi sërish bashkë, ndërko po kalojt pak sa nga Ergysi, sepse shoj që e ka marrë lento-lenta, po të ndryshoj dhe po të vendos në emri, se nga ka hi kur emri mordial. E do thonë, kush është këtë djali bukur që nga pas ka hartu të koha për të shijuar. Se di mas e emrin. Që kemi bërë? Ku mi ke vurë vendosur të gjërat, mi ke heqë gjërat? Po e, hoqë, jemi drejt fazës e fundit. Përgatitjes, po presim të trashet pak e salca këtu, që mund të shofesh. Okej, salca pëse është që si kafe? Nga kremi maqetos. A, maqeto. Po, maqetoja, merë këtë gjyre. Pak qepa, shemi dhe presim pak, rrëth 4-5 minuta. 4-5 minuta, nërko shu që dhe zjarën e kej lënë pak nga vashtë, po? Ashtë pak i a vashtë, po, se ashtë peshku, peshku bëhet shumë shpejt, edhe të marë një kaurdisi shumë
të mirë, pjeket mirë nga mrena, skuqet mirë. Sho, ke vënë këtu pure? Po, është pure aty. Po pure, po si shumë e hollë kjo pureja? Nuk ka problem. Nuk ka problem. Ja, shumë duhet. Mund edhe të hollë edhe të trashë, po e vënë pak të hollë se është nuk kemi ndonjë salcë shumë është një antipas. Vogël pak do vim. Sa për shije. Sa për shije, po, një tanë. Një shije. Edhe do e kemi gati. Ja, dhe pak do. Erkys, në përgjithësi, Aldi po të pyes dhe ty, ju pëlqen të shihni kështu emisione, formate për kuzhinën? Po. Sigurisht. Pra pavarësisht se gatuani vetë edhe jeni deri këtu? Po. Ama gjithmonë kam përshtypjen që ju pëlqen të shihni receta të reja. Shohim se edhe informojmë. Marrim ide. Është e domosdoshme. Mandin shefin ton të kuzhinës e keni parë që po, gati tre peta? Po, kemi parë. Ha, që keni menduar? Na përqen shumë. Do recetat të tjera ti kam marrë dhe unë i kam përgatit. Ashtu, vërtet? Po. Shumë mirë. Efe. Sa do rosh, do mësosh. Pa tjetër. Ta fikim zjarë. Ergys, prej sa kohë është i këthyre në Shqipëri? Rreth 2 vite bën e jena. 2 vite, pra që do të thotë je 20 vjeqë? Po. Ke artë 18 vjeqë këtu. 18 vjeqë. Je rritur atje? Po. Kam përshtypjen që ke shumë miqë. Atje? Atje? Po, po, një shmose. Mund t'i mbash relatat dhe kontaktet. Kështu që pytja ime është si e gjeti Ergys si vete në këtu në Shqipëri. Kishtë të vështirë të përstatesh e pak me mentalitetin, me jetën këtu në... Jo pak sa, po shumë. Po pëse më rëdhisi, qëfar të bëri përstipje të këme? Jam su krit në ryshë. Shiko, në Greqi njërzit janë pak sa më të... Se themi... Se di së të themi, ma... Ma Europian. Aha. Ma Europian. Po pëse qa kemi ne që nuk kemi Europian? Po... Shqipëria ka avujt shumë. Nga regjimi komuniste, ka qenë shumë e mbyllur. Greqia është ma e hapë, ka ma shumë vite... që janë pësu, ato kanë ardhë edhe nga turizmi, ka shumë turizm, në Greqim së nga tjerë, ta kupën nga të hujtë, edhe me kjo nga penalizojnë e përmendimin të regjimi komunist që kishim ne, edhe ishim të mbyllur. Si të duke të rinia greke në Greqi, pra me rini shqiptare? Dhe t'i apësh në i këshilë, se kam... Janë më të thjeshtë. Atje janë më të thjeshtë? Janë më të thjeshtë, ma kështu, letëmi, fri. Aha, më të lirë. Po, më të lirë. Në gjithë shka, shemull... Kurse ne këtu jemi pak më ndim dhej, ja? Jo, me ndim dhej, po në pëlqen, se të themi, edhe fama, edhe... Aha. E shef që më në të rria, kupton, i ke të nditën me makina, me... Si, gjëja, të gjuhem, goca e gjëja. Na që të letë dhejmi. Aha. Kurse ati janë më të thjeshtë, ta? Atje më të si eshte. Atje atë gjithë njësoj? E, ka. Me gjithë të ka përshtypin e pra, që dhe atje ka ndryshime. Ka ndryshime. Kanë e kanë. Po, e temi për shemë, ja, që kam venë rejon këtu. Përshkoja në shkollë, në 7 të mëgjesit. Po? Pash dy goca, me minifun, me taka, në djetor, ju më falë, janë arishë. Po s'ke shiftot ato, ma? Pa në që themë, me... O ishin zeo, po shkoshin mund zeo... Nuk e di unë atë gjo. Një gjë kishin, thua, një halë kishin, apo këtë qa kishin? Nuk e di, por... Ndërsa në Greqi nuk shekë shën gjë, asha ja? Greqi gocët, ku shkojnë shkollë, për shemë, një palë tuta, sportive, edhe sa ma thjeshtë, nuk lyhen shumë. Pra rinia atje është me thjeshtë rinia këtu, e gjitha të Ergys, unë kam përshtypjen që dhe ne, avash-avash, dal nga dal, me ato ritme do ecim dhe në ato ritme do shkojmë. Besoj se po. Dhe ato urojmë, apo jo? Po, e urojmë dhe një shalën do të... Pa tjetëri që po, sepse në fund të fundi Shqipëria është vëndri. Po, pra ndaj jem kësi unë e këtu se është në më të një rjetjes pak ma mirë atje, po u ka si vendi jëtë. Pa tjetër. Pa tjetër. Nuk të shofin me atë, o, shqiptarë, ca. Se une nuk e ndia atë shumë, kur isha i vogël e ndia.
Ne themi, thoshin ato o albanos. Thoshin shqiptar, ja, kështu, se kemi edhe një reputacion pak. E di Elkys. Mirë, megjithatë ne kemi ardhur këtu dhe jemi këtu për të gatuar, pse jo edhe për të folur për eksperiencat e gjithë secilit nga ne. Ti je një shembull shumë i mirë dhe këtë e kam thënë që të më pas. Aldi po na bën zhur, Aldi. Shumë mirë po e bën. Se kishin vëmendje fare këtu. Ngela duke u marrë me Ergysin. Le të përmendim edhe një herë recetën që na ka sjell Ergysi, me që jemi këtu tek tavolina e tij, antipast me koc. Për të përgatitur të recetë kemi peshk koc, portokall, limon, buljon peshku, pure patate, qep të njoma, krem aceto, mustard, krip vaj ulliri, piper dhe qumësht. Ndërkohë Aldi zhurmshëm na ka përgatitur sot salmon me pure, ku nevojitet salmon, avokado, mustard, majonez, gjalp, lëng limoni, krip, piper. E pse mund ze faldi mua dhe një shpet? Ishtë përpuni mua bet më shumë se shduhet, a? Po. Se lam pas dore, o? Mire për e shumë ze fa. E kemi lënë në fur aldi për 4-5 minuta? 6 minuta. 6 minuta. Dhe shohim që e kemi gati. Po, kemi dhe avokado. Po, prej avokado. Kemi dhe salmone. Duket kështu si një pjatë e shkreta e varfër. Nuk e di a do ngopet apo jo mandi, po sa për provën. Thua mirë e ka. Po, jo, mendoj se pjata për momentin e më bukur, duke më bukur klas. Po ka sa pak. Sa më thjesht, po. Sa më thjesht dhe sa më pak. Mirë. Ergys, se kemi përfunduar? Po, gati. Jemi gati? Po, gati. Ndërkohë regjia më njofton se sa minuta përpara. Pra, kanë mbetur 2 minutat e fundi që do të thotë që të dy djemë fjallë dhe Ergysi kanë përfunduar recetën për para 25 minutë, pra 23 minuta i kanë mjaftuar të dy konkurentëve deri në përfundim. Ndërkohë ftoj mandin të vijë këtu pra meje, djemë fjallë gati, e kanë serviru recetën e tyre, kemi bërë mua betë me Ergysin, jemi knaqër, jemi zënë me Aldine. Për 25 minuta sot, çfarë kemi bërë? Kemi koru sukses. Dako, sukses dhe në gatim, dhe në kohë dhe sukses në bashkëbisedim. Atër, Iva, kemi bërë sot pjatës sërish para emisionit që ne kemi dhe kohë në dispozicion, pra para ishte 5 minuta. Unë i përgëzoj sërish djem, sepse vërtet kemi bërë dhe pjatët e shpejta, pra si gjithmonë peshku të gatuhet shpejt, dhe kohë dhe kemi serviru bukë. Dhe unë i përgëzoj djem të. Ta një mbetet për të provuar. Për të provën. Dhe e njësim me që të dyja pjatë peshku. Me që të dyja në pjata peshku, pra pjata kërësorë me basë peshku. E njësim nga Aldi. Dhe në pas kalim të e Ergys. Një ndërthurje e salmonit me avokado. Kalëm me njerë dhe të kë pjata e Ergysit. Ku kemi antipast me kocë. Shëqëruar me qep të njom dhe përbërsi që ne tashme i kemi përmëndur. Mandit të bëf të mirë. E kënë grënë drejnën për sotë. Mirë, tërkohë shohim që shfaqet në ekran dhe tabela e vlerësimit për Aldin. Në kriterin e shijes, në këtë sfit të tret. Kriterin e shijes për Aldin, me i tonë 5 pik. 5 pik për shije. Dërsa në kriterin e organizimit, për Aldin me i tonë sërish 5 pik tjera. Pra sërish Aldin vlerësojt me 10 pik. Mandi, vërtet nuk ka nga buar në asin... Absolutisht në asin loj... Detaj? Detaj. Do me të ndër poreja e avokados ishte si që duhet dhe salmoni... Dhe salmoni i gatora, si që duhet pra... Si që kemi thënë, duhet një kohë shumë e shkur të gatimi e peshkut. Sikur e kemi në tigan dhe në këtë rast Aldi që e kise në furë shumë... Por dhe alternimi me... Pa tjetër, pa tjetër. Avokado është... Avokado është një produkt që përshtatet dhe në mish dhe në pesh. Pra është një produkt që hynë në çdo lloj gatimi të them. Por në këtë rast Aldi e ka përzgjedhur me salmon, që është një kombinim shumë i bukur. Aldi, si jeni me pikët? 19 edhe 10, 29 pik. Bravo! Bravo! Vazhdon shumë pakët, jesh vetëm një pik i Aldi. Diferencë fare e vogël për një pik që ndoshta... Në gjithë të qojmë dhe vlerësimin e Ergysit.
nuk e di nëse ka gabuar Ergysi sot apo jo. Ndërkohë që shohim sërish në ekran tabelën e vlerësimit të Ergysit, në këtë sfidë të tretë Ergysi në kriterin e shijes vlerësohet nga Mandi, shefi i kuzhinës me 5 pik. 5 pik. Organizimi sërish 5 pik. Pra, dhe Ergysi 10 pik. Ka zgjuar një pjatë që kombinohet shumë bukur me puren e patates, pra receta që kishte përzgjedhur. Duke ndërthur me kremin e uthës, me limonin, me portokallin dhe duke shtuar pak buljon nga buljoni i peshkut, pra edhe duke shoqëruar me qepën e njom që jep një shije karakteristike shumë të veçantë. Mandi, kur ke qenë një ri, ka që talentuar ke qenë dhe ti? Po, patjetër. Të dy djemt janë vlerësuar me pikët maksimale. Ergys kemi shkuar 30 pik, apo? Pra, 10 pik nga çdo sfidë ke marr pikët maksimale, ndërkohë nga ana tjetër kemi Altin që është 29 pik. Nesër, Çuna, kemi sfidën e fundit. Mendojeni mirë recetat, sepse do të jetë edhe receta e fundit që do të përcaktojë se cili nga të dy do të kalojë fazën e garës me sukses. Megjithatë, deri tani nuk e di nëse unë gaboj Mandi, po kam përshtypjen që konkurrentët, të cilët kanë ecur 3-4 ditë vetëm me një ditë diferencë, janë vetëm Çunat, ë? Nuk kemi pasur, sepse kemi pasur më parë, por jo këtë diferencë fare vogël. Vetëm për një pikë duke filluar nga dita në ditë. Si do të thotë jeni të dy konkurrentë? Të fortë. Fituese të fortë të njëjtë, ë? Në të njëjtin nivel. Çuna, suksese. Edhe nëse sakrificë nuk ka disko lokale, shoqe, kompjuter, dhe në bazë ditës së nesërme shpallim fitusin dhe ai që fiton gëzon, ai që nuk fiton? Fishkëllajme. Mirë, miqtë e mi, ndërkohë që përcjell dy djep, mos harroni të jemi së bashku vetëm pas pak të këndin e intervistave. Përshëndetje, jemi në këndin e intervistave dhe në fakt sot do të flasim për një temë speciale, për një periudhë që ne e quajmë periudhën më të bukur tek femrat. Bëhet fjalë pikërisht për shtatzanin. Do të flasim se si që në momentin kur ajo nis, trajtimi, problemet që mund të hasin femrat deri në pjesën e fundit kur ne lindim një fëmijë të bukur dhe të shëndetshëm. Kemi të ftuar në studio ginekologun zotin Arjan Shtyllën. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Doktor, kjo periudhë përjetohet rëndom nga femrat që bëhen nëna, sidomos ata që kanë për herë të parë. Do të thotë, të gjitha nënat për herë të parë, kur mbesin shtatzan, pra e shikojnë që tashmë e përgatiten për një fazë tjetër të jetës, duket sikur i ka paniku. Në të vërtetë, në Shqipëri rezulton ndryshe. Një shtatzani është prej kohësh e kërkuar dhe si e tillë vjen në një moment, domethënë është një surprizë shumë e bukur për shumicën e çifteve. Sigurisht në kontekst pastaj mund të jetë një shtatzani ardhur pa pritur, në atë moment çifti nuk është në kohë ose nuk është përgatitur shpirtërisht. Gjithsesi përjetohet bukur. Dëshira për të pasur një shtatzani, pra për të lindur në Shqipëri është ende një dëshirë që ekziston realisht, është e bukur dhe shumë çifte mbas martesës duan të kenë më njëherë një shtatzani dhe një fëmijë. Nënat në muat paktën më kanë ndodhur personalisht që kam mikesha të mia të cilat edhe pse e kanë dëshiruar që të bëhen nëna, ekziston ajo ndjesia që një kujdesje më shumë se sa ç'duhet. Pra i ka pa ajo ndjesia e panikut dhe frikës, jo këtë, mos të bëj këtë, duhet të kem kujdes këtu. Ndërkohë që për shkakun po të kthem kokën tek gjyshet tona, gjyshet tona thonë, oh, unë deri në 3 muaj bënim punët, e kishim tjetër, nuk kishim këtë kujdes kaq të madh. Pikërisht kjo ndihmon në dramatizimin e situatës, sigurisht eksperjenca ndihmon shumë në këtë rast, kështu që këto kontakte unë mendoj që janë të vlefshme me brezin që ka kaluar këtë pjesë të bukur të jetës me një shtatzani ose me disa shtatzani, ardhet tek mjeku sigurisht do të ndihmojnë në dramatizimin e mëtejshëm këtë situatë. Shtatzania është një moment i bukur, pra shtatzana është një periudhë normale e jetës, nuk është një sëmundje, pra ne e konsiderojmë një grua shtatzan normale, nuk e konsiderojmë një sëmundje shtatzanie. Në çështë duhet të fillojë një shtatzani?
rëndësishme, përveç fizikisht që një grua ose një çift duhet të jetë në momentin më të mirë fizik, pra larg smundjeve dhe në një moshë, jo vetëm në moshën e viteve, por rëndësishme është dhe ana psikologjike, pra të jenë të përgatitur nga ana psikologjike për të patur një fëmijë. Kjo do thotë që ata të jenë të përgatitur me idenë që do rrisin një fëmijë, të kenë, le të themi, kushtet domosdoshme për ta pasur këtë, për ta arritur sa më mirë këtë fëmijë. Sepse nuk është vetëm periudha e shtazanis, periudha e vështirë, le të themi, thonjza, por është edhe më tutje mbas lindjes. Unë mendoj që kjo është periudha më e vështirë për çiftin për të rritur dhe për të edukuar një fëmijë. A mund të vendosim një kriter moshe ideale ku femra është gati në të gjitha kushtet për të qenë, për të bërë nën? Kjo do të ishte pak arbitrare. Megjithatë, le të themi mbi moshën 25 vjeç do të ishte periudha ideale, 25-30 vjeç do të ishte një periudhë ideale për të lindur. Jo se ja privojmë moshave të tjera, por kjo le të themi është një moshë ideale për të pasur një shtazani në pjesën më të madhe të rasteve pa probleme anësore. Shumë shpesh kemi dëgjuar që nënat e reja shkojnë shumë shpesh tek mjeku, pra kontrollet e një pasnjëshme, kontakti që duhet ketë me ginekologu, pra me mjekun që do të ndjek shtatzanin. Vërtet, sa shpesh duhet që të shkojmë tek mjeku? Ai shpesh... Si janë këto kontrollet? Entuziazmi është i madh në fillim dhe nëna e nis me një entuziazëm të madh për të pasur, domethënë, sigurinë maksimale që fruti, shtatzania të jetë sa më mirë dhe të jetë sa më e krijuar në mënyrë, domethënë, perfekte për çdo gjë. Dhe sigurisht kontakti me mjekun do të i parë do të përcaktoj nëse kjo nënë është në grupin që ne themi me risk të ulët apo me risk të lartë. Sigurisht, duke u nisur nga disa kritere, si për sa i përket moshës, për sa i përket historisë së nënës në lidhje me smundjet që mund të ketë kaluar ose probleme gjenetike që mund të ketë në lidhje me fisin, të gjitha këto dhe analizat e para do të përcaktojnë dhe agendën e mëtejshme të takimeve. Në zakonisht në shtatzani, për sa i përket ekografive, që është ekzaminimi i rëndësishëm i shtatzanisë, janë tre më të domosdoshme, sipas muajve 3, 5 dhe 8. Dhe kontrolet përsa i përket dhe analizave të gjakut, të cilat dhe këto mund të jenë 3 ose 4, në varësi dhe të thashë të situatave dhe të problematikave që mund të ketë një çift. Cila është periudha më e vështirë, doktor, gjatë shtatzanisë? Periudha më e vështirë është ajo periudhë në cilën gruaja mund të ketë probleme, komplikacione. Këto flasë mund të jenë 3 orën e parë, mund të jenë 3 orën e dytë, 3 orën e tretë. Sigurisht, periudha më e vështirë ka të bëjë, themon, me lindjen. Ajo është momenti final, kur zohet shtazania, janë shumë më dyshe, midis lindjes normale, frika dhe lindjes me operacion. Sigurisht, ne inkurajojmë për lindjen normale. Dhe kjo është dhe frika ndaj të papriturës, ndaj të panjohurës që kanë çiftet, zakonisht për herë të parë, se këtu është gjithë problemi, se një çift, një grua që ka kaluar një eksperiencë lindje, sigurisht e ka është më informuar, jo më të lehtë, varet dhe ka të bëjë dhe eksperienca që ka kaluar herën e parë. Nëse gratë kanë një eksperiencë të mirë të kaluar në lindje apo në gjithë shtazanin, shtazanin e dytë ndoshta do ta realizojnë më shpejt. Një studim të vogël që është bërë, gratë që kanë pasur eksperiencë të mirë shtazanin e parë, shtazanin e dytë kanë arritur më shpejt, pra kanë dashur të arrijnë më shpejt. Ndërsa gratë që kanë pasur eksperiencë të vështira në lindjen e parë kanë shtyr shumë momentin e shtazanisë së dytë. Kemi lexuar shumë, kemi dëgjuar shumë që flitet për 3 mujorin e parë të shtatzanisë, ku femra duhet jetë shumë e kujdesshme në mënyrën se si e trajton veten dhe të tjerët. E marr shkas për këtë shembull, sepse kemi dëgjuar shumë shpesh raste që kohët e fundit kemi një dështim të kësaj shtatzanie, pra në 3 mujorin e parë. Për çfarë bëhet fjalë, çfarë duhet të kenë parasysh, pse ndodhin gjithë këto probleme, doktor? Që shtatzania nuk shkon në rrugën e dur dhe fëmia nuk zhvillohet ose ka komplikacione të tjera të cilat... Është një problem që fatkesisht e hasim shpesh. Kjo ka të bëjë me shumë të panjohura, nuk janë të gjitha të njohura. Në 3 mujorin e parë, shpesh unë në them grave, në qoftë se kjo shtazani nga ana gjenetike është e krijuar në rregull, kjo do ecë si pavarësisht se gruaja punon, nuk punon apo bën aktivitet fizik, gjithsesi kjo do ecë.
Problemet janë kur shtazanit nuk janë të mira, të filluara mirë që në ngjizje, pra që në formim. Ka të bëjë me informacionin genetik që ky embrion, ky fëmijë ka. Në qoftë se e qelizat riprodhuese të nënës apo të babait do kenë defekte dhe do ngjizet një fëmijë me defekte genetike, këto shtazanit në mënyrë natyrale organizmi jonë i seleksionon dhe nuk i lë të zhvillohen. Pa në një farë mënyre në thonjza kemi një, le themi një ndim që jepet çiftit nga vetë natyra. Pra shtazanit jo normali nuk i lë të zhvillohen. Pra në ndimon neve dhe mjekun dhe çiftin rrath par për të mos patur një fëmijë me probleme të mëdha shëndetësore. Dhe mirë janë që këto shtazani të mos zhvillohen. Pra duhet të dim të gjithë që organizmi njeriut nuk është një makinë perfekte në riprodhim, pra ka gabimet e veta. Dhe këto gabime janë pranueshme nga natyra. Skarsiteti është në të gjitha qenjet, jo vetëm tek qenia njerëzore. Kështu që është një lloj seleksionimi natyror i domosdoshëm për të patur individ shëndetshëm. Përveç ngjizjes, nuk ka faktor të tjerë të jashtëm të cilët ndikojnë në faktorët e tjerë të jashtëm. Faktorët e tjerë të jashtëm i nxisin këto defekte. Ka të bëjë me ndotjen e ambientit. Ndotja e ambientit luan një rol shumë të rëndësishëm. Ndotja e industrisë, ndotja e makinave, gjitha gazet karbonike që i dhe natyrë, të gjitha këto ndikojnë në organizmin e njeriut, pikërisht në procesin e formimit të qelizave riprodhuese. Këto qelize të riprodhuese janë shumë të ndjeshme ndaj ndikimit qoftë nëpërmjet ambientit, por qoftë edhe nëpërmjet ushqimeve që ne përdorim, sepse po të vëmre, këto raste janë shtuar në krahasimet 10-vjeçarin e fundit ose në krahasimet 10-vjeçarët e tjerë përpara, sepse edhe ndotja shtuar, pra ndotja ushqimet nuk janë më, le të themi, bio ose natyrale, por ka një ndërhyrje artificiale në ajrin që ne thithim, në ushqimet që ne ham, dhe të gjitha këto ndikojnë tek karakteri, tek njeriu, tek trupi njeriu për të pasur defekte në riprodhim. Përveç ndryshimeve fizike, doktor, a ka dhe ndryshime psikologjike tek nëna gjatë kësaj periudhe? Ka shumë. Këto përjetohen në mënyra të ndryshme. Sigurisht ka të bëjë dhe ambienti ku është rritur një grua, ambienti urban, ambienti rural, mentaliteti që trashëgohet. Sigurisht ndjenja mbrojtëse ndaj fëmijës zhvillohet më tepër gjatë periudhës së shtazanisë, është më e kujdesshme, qoftë në atë që ju that në drejtim të ushqimit, në drejtim të sjelljes, në drejtim të marrëdhënieve me ndoshta edhe me partnerin, ka ndryshim të sjelljes, pra në përgjithësi karakteri i nënës ndryshon. Pra gjithë shtazania është një provë, qoftë fizike, por qoftë edhe psikologjike. Kalimi i suksesshëm i kësaj prove do të ndihmojë nënën në të ardhmen e jetë. Një grua që lind, një fëmijë është ndryshe nga një grua që nuk ka lindur asnjëherë. Në drejtim të forcimit të karakterit dhe të psikologjisë është më e fortë. Vetë shtazania është një stres fizik dhe psikologjik. Një stres fizik dhe në një organizëm normal kalon shumë mirë, pra e përballon, një organizëm jo normal shfaqen problemet, një stres psikologjik dhe në një nën me karakter të fortë e suporton shumë mirë një nën që ka probleme psikologjike, sigurisht do ta përjetojë më keq. Pra është një gur provë shtatzania për gratë. Si është raporti me shtatzanin me sportin, me aktivitetin sportiv? Në këtë drejtim ka shumë për të thënë, sepse mentaliteti jonë është që në momentin e shtatzënisë duhet ndërprerë çdo lloj aktiviteti fizik. Jo, ka rënë kjo ide. Ne inkurajojmë vazhdimin e sportit, sidomos të ushtrimeve të tilla si që janë noti, ushtrimeve të bicikletës në kushte shtëpie, janë ushtrimet më të mira, dhe yoga, nëse ka mundësi për ta praktikuar. Pra jo aktivitetet në cilën ti sforcohesh, por ama një gjithë kohës në lëvizje. Pra, përsa i përket më shumë lëvizjeve jo, do më thënë, në distancë, jo distancave, për lëvizjeve në kushte qetësie, pra në kushte qëndrimi në vënd, këtyre ushtrimeve që janë, mund të praktikohen përsa i përket këmbëve, përsa i përket krahërorit, muskujve të duarve, pra mund të praktikohen, sepse ndihmojnë edhe në lindje, pra janë përgatitja para lindjes është e rëndësishme, mund të ndihmojë në lindjen sa më të mirë, ka dhe
programet veçanta për paraditjen para lindjes, për ushtrimet e veçanta fizike, shoqëruar kjo me hidratim të mjaftueshëm, pra me hidratim të bollshëm të organizmit, hidratimi është pirja e lëngjeve sa më shumë. Kështu që pse jo aktivitet fizik, sepse nëpërmjet aktivitetit fizik eliminojmë marrjen e shumë kalorive dhe shëndoshjen e grave shazana, që është një problem madhor gjatë gjithë shazanis. Marrja e kileve tepërt përkthehet me shfaqjen e sëmundjeve të ndryshme gjatë shazanis, të cilat nuk janë të mira dhe pengojnë si nënën, ashtu dhe fëmijën, japim komplikacionet. In fakt, në këtë periud, në prudhën e shtazanis, duket si kur femra ka një lidhje të jashtëzakonshme me mjekën ose me mjekun që e ndjek. I duket si kur është edhe ajo, le të themi, shpëtimi, ja? Për çdo gjë konsultohen edhe presin çdo mendim dhe pyesin për çdo problematik ose shqetësim që kanë nënat. Dhe një ndër këshillat e ginekologëve në përgjithësi është dhe pjesa ushqimit, sepse doktor, po të kthejmë kokën në retrospektiv, do të shohim që në shumicën e rasteve gratë shtatzan kanë një fryrje të jashtëzakonshme dhe një rritje të në kilin në mbi pesh. Ndërkohë që sot, kohët e sot, në shohim në vërtet nëna të cilat përveç se pjesën e barkut ose disa kile më shumë, pjesët e tjera të trupit pra kanë arritur që të mbajnë në formë. A futet tek këshilla e ushqimit mënyrën se si ata e shohim dhe pjesën e të ushqyerit, a? Sigurisht, ushqimi, ushqyerja është kryesore në marrjen e kalorive dhe në marrjen e pesh. Kjo që rekomendohet edhe në drejtim të ushqimit ka rekomendime të veçanta, sikundër është fakti që nuk duhet ham më shumë se kemi ngrënë. Por marrja e kalorive duhet të jetë ekuilibruar me një raport të drejtë midis proteinave, yndyrnave dhe karbohidrateve, duke favorizuar marrjen e proteinave dhe më pak yndyrnat dhe karbohidratet në një masë të caktuar, dhe sigurisht inkurajohet gruaja për të lëvizur dhe për të marrë me sport, pra për të lëvizur në mënyrë që të mos marrë pesh jashtë asaj normales. Normale do të ishte 12 kg në një shtazani, marrja pesh nga fillimi deri në fund, pra dhe themi një është ajo body mass index, indeksi i masës trupore ideal për të marrë gjatë gjithë barës, por sigurisht marrja në pesh është e rëndësishme, sidomos në 4 muajt e parë, për të marrja pesh në mënyrë të dur do të ndimonte dhe marrja në pesh të bebit ka një raport të drejt midis kësaj gjëje, pra nuk jemi që të mos marrë pesh fare, kuptohet, marrë pesh aq sa duhet, në mënyrë që të siguroj një substrat të mirë për ushqyerjen e fëmijës, pra një masë e nevojshme adipoze për të zhvilluar fëmijën. Por kjo marrje kalorive nuk është në është duhet të jetë bilancuar në kuptimin që nëse një njeri normal merr 2200 deri në 2300, një grosh shtazan mund marr deri në 2500, pra një shtesë për 200-300 kalorish, e cila mund të përkthehet me një kos me një gotë kos me fruta. Pra kaq mund të ishte një shtesë më shumë. Nëse do të kishim një kuti në cilën do të fusnim brenda të gjitha produktet që do të shënoheshin me kryq, pra që nuk duhet të konsumoheshin gjatë shtatzanisë, kush do të ishin, doktor? Të parët janë alkoholi dhe duhani që janë kryesorë. Shumë herë më pyesin nëse duhet pirë një gotë verë apo duhet pirë birra gjatë shtazanis. Duke qenë alkool nuk mund të pihet. Dikush pi, okay, nuk është fundi i botës, por në përgjithësi këto nuk duhen pirë, nuk rekomandohen. Produktet e tjera ushqimore mundet kemi ndonjë produkt në cilën duhet ta shmangim? Po, produktet më tepër në drejtim të konservimit, pra të përgatitjes së tyre, sa më të konservuara aq më pak do të përdorë. Domethënë ne rekomandojmë më tepër produktet e freskëta, të përgatitura në çast, të kontrolluara, sidomos në drejtim të bulmetit, pra me origjinë shtazore që duhet të jenë kontrolluara në drejtim të infeksioneve, bulmeti, mishi, këto duhet të jenë le të themi të skremuara, të sterilizuara dhe të zira mirë, për shkak të disa infeksioneve që mund të tejohen nëpërmjet këtyre produkteve. Pra, produktet me origjinë shtazore duhet të jenë dhe në drejtim të frutave perimit duhet të jenë të larë dhe të pastruara mirë, dezinfektuara mirë për shkak të infeksioneve. Dhe sigurisht edhe pastaj për drogat, ndryshme që substancat narkotike, të cilat absolutisht nuk duhen përdorur gjatë shtazanisë, edhe këto është një Doktor, stresi. Mund ta quajmë një faktor të rrezikshëm në shtazani? Po, stresin në përgjithësi është i dëmshëm për shëndetin. Stresi është i dëmshëm edhe në momentet e parë ngjitur shtazan që mund të pengojë një çift të realizojë një shtazani. Sigurisht stresi është
është një problem madhor pastaj për gjatë shtatzanis, gruaja nuk do të jetë entuziast ose do vuajë më shumë, do marr ilaçe më shumë dhe gjithashtu dhe fëmijët do ta përjetojnë më keq, dhe mund të ketë edhe fëmia problemet e veta, studimet vogla ka, por megjithatë mund të jenë në drejtim të zhvillimit mendor të fëmijës edhe ky stres mund të ndikojë. Në përgjithësi, doktorët japin këshilla që gjatë periudhës të shtatzanis të mënjanojnë dhe të shmangin pra viruset, gripin apo ftojen në mënyrë që nëna mos të marrë asnjë lloj ilaçi pasi ka një kriter në të cilën nëna shtatzan nuk duhet që të konsumen antibiotika apo ilaçe të tjera. Meqë është një emision drejt e doktor, ndoshta shumë nëna që po na ndjekin tani janë në periudhën e shtatzanis. Kështu që çfarë duhet kemi parasysh në momentin e parë që ndjejmë ato ethet e para ose atë tendencën për të na rënë gripi, përveç faktit që do marrim telefon mjekun që na ndjek, po pari të vetë gjendje alarmante çfarë kemi mundësi që të bëjmë. Okej, në momentin që ndodh kjo gjë, është një gjë që mund ndodh sepse viruset janë në qarkullim dhe njerëzit bien kontakte me to. Nuk është se ndodh një gjë e madhe. Presohet të jetë ai virusi i gripit normal, mos jetë një virus tjetër. Dhe sigurisht pirja lëngje, të ngrotat, qëndrimi në shtëpi. Por medikamente jo? Medikamentet merren në raste kur ndihmohen simptomat që mund të zhvillohen. Nëse ka temperaturë të lartë, mbi 38 gradë, atëherë mund të merren antipiretikët siç është paracetamoli me kriter. Ose mund të merren zhbllokuesit e hundës nëse ka rrufë dhe sekresione të shumta, pra në mënyrë që rrugët ajrore të mbahen më të pastra. Pra mjekimi do të jetë në drejtim simptomatik, nëse ka të vjella shumë gjatë gripit, gjë që mund ndodhë ose në herë dhe diarre, mund duhet marrë lëngjet, qoftë nëpërmjet gojës ose nëse si merr dot nëpërmjet perfuzioneve intravenoz. Pra në varësi të shqetësimit që ka, por gjithsesi gripi do bëhet vetë në një 5-7 ditë që do që të kalojë. Një pyetje të fundit dhe shumë shkurt. Shohim që kohët e fundit kemi shumë nëna në moshën mbi 35 vjeç. Nëna të cilat bëhen në këtë moshë që ne në të paktën deri tani nuk kemi mësuar, gjithmonë kemi mësuar të shohim nënat e reja. A ka një trajtim të veçantë që i bëhet këtyre grave, doktor? Apo ndiqet shtatzania njësoj ashtu siç janë vajzat e reja në moshën 25 vjeç? Kjo është një grup moshë që në specialitetin tonë kërkon një vëmendje më të veçantë. Pra, rrit ato grup moshat me risk të lartë. Pra, nga kjo grup mosh presim që mund kemi dhe probleme më shumë. Kështu që qëndrimi në këtë rast është në diçka më i veçantë dhe ato porositë tona janë që të kontrollojnë më shumë, të kontrollohet më shumë bebi në mënyrë të veçantë, fillim shtatzanisë në 3 muajin e parë për të përjashtuar disa sindroma, si sindroma Down, apo dhe 2-3 sindroma të tjera, dhe sigurisht pastaj në drejtim të nënës kontrollohet më shumë gjaku, për presioni gjakut, kontrollohet veshka, kontrollohet gjitha organet në veçantë. Pra ka një trajtim më të analizave që mund të bëhen më të shpeshta, sigurisht për të parandaluar ose për të kapur sa më herët zhvillimin e sëmundjeve amtare të nënës. Doktor, faleminderit që pranuat ftesën. Jam e bindur që kemi dhënë disa informacione të vlefshme për të gjithë ata që na ndjekin. Ishte kënaqësi. Miqtë e mi, ndërkohë që përcjellim të ftuarin e ditës së sotme, mos harroni, do të jemi së bashku në këndin e kuzhinës së bashku me Mandlin. Mandin. Kemi ananase, kemi futapyllje, kemi edhe pilaf. Tani këtu na vetëm puna ne. Sot kemi një recetë, për mua është shumë interesante. Ndërkohë i sugjeroj të shikuesit tan ta shënojnë këtë recetë me çdo ingredient që unë do flas, pra për të gatuar këtë recetë, sepse është shumë e thjeshtë dhe shumë e bukur dhe ka një shije të veçantë. Dhe vërtet se po ta shohim nga përbërësit, është duke që është recetë e veçantë. Bashkon ananasin me orizin. Atë Iva do përshtasim një sushi me fruta. Unë mendova të si përbërës kryesor sushin, pra më falë fetat ananasit, duke i përshtatur me fetat, me petat që bështilët sushi, ato janë alge. Unë mendova të ti përshtas me ananasin, sepse duke i përshtatur me ananasin, kam menduar
të zije orizin pak më përpara. Kam shtuar mish pule të zije. Po, shumë shtuar... pak, që pasa pak, pak mish pule. Pak rushi thatë, molle shile. Kam shtuar dhe kiwi. Tani do kam shtuar dhe pak koper. Do shtem pak salcë soje. Salcë soje, sepse jep një shije krejt të veçantë kësaj recete. Do shtem pak piper të zi. Pra si shtash, kam zi orizi pak më përpara. Duhet oriz i thjesht, jo oriz për risotto, duhet oriz që ne e quajm oriz për pilaf. Pas që e kam zirë, kam lënë të ftohet, sepse duhet i ftohet. Duhet orizi të jetë i zirë një çik më shumë se ç'duhet, pra të jetë i zirë plotësisht, jo al dente, siç ne e themi her pas here. Pas që kam zirë orizin, kam shtuar rrush të that, kam shtuar mish pule, e kam zirë më përpara, kam shtuar molle shile, kam shtuar pak kiwi, koper, kripi per dhe salcë soje. Salcë soje se ndimon të japi një shije të afër, pasi vetë përbërësi që ne kemi shtuar si molla, rushi tha dhe kiwi janë të ëmbël. Dhe duke ndërthurur me djathin parmigiano, që unë do të agri me rende, do të ashtoj tek orizi. Nuk kemi pse i shtojmë vaj ulliri, gjalp, thjesht me këto përbërës, pra pa e ngarkuar me shije. Dhe do ta përzijem që të lidhen të gjitha fije. Mami, ku e ke parë të recetë, se po më bën kurioze? Shikoj, jo, unë të recetë nuk e kam parë, por duke menduar që sushin, siç ne e kemi parë, ose dikush mund ta ketë provuar, bëhet me ato petat e zeza që quhen alge, ato quhen alge, dhe unë mendova ta përstas me ananasin. Pra, është një recetë idejuar? Dhe me këto përbërës që unë kam shtuar pra në mbushje, orizi me mishin e pulës, me frutat, si rushi thatë, molle shile, me kiwi, me salcën e sojës që e thyen ato ëmbëlsinë të gjitha produkteve, dhe duke shtuar pak koper dhe pak djath parmigiano. Mendova ta përshtas. Është një recetë shumë e thjeshtë. Duhet kemi parasysh që ananasin duhet ta prejmë shumë hollë, pra të arrim atë ta mbështjelim, ta bëjmë role, se duke qenë pak i trash, nuk e mbështjellim dot siç duhet. Dhe do t'i përzijem që të lidhen të gjitha si shijet së bashku. Vërtet është një recetë e thjeshtë. Shpresoj që çdo kush ta shënoj nga përbërësi që unë prezantova dhe në mënyrë se si unë do e gatuaj. Shoh që kemi tiganin. Kemi një tigan dhe kemi këtu frutë dhe pyllit, kemi gjalp, kemi dhe konjakut. Të treja do t'jenë së bashku në tigan? Së bashku në tigan për të kryuar një salcë, pra duke pasur frutat në mbushje, fare mirë për shtasim me një salcë frutash, fruta pylli. Dhe kohë me sa kuptova të një do filloni për bërë salcën. Si një anë visë shumë mirë. Pra radhave pare punës, është ndezim zjarë. Vendosim tigane në zjarë. Shtojmë pak gjalp, jo vaj ulliri, gjalp, jo vaj gjalp, vetëm gjalp. Më falë, mandi. Të lutëm. Dhe tani, unë do filloj për të bërë rolen. Pra, si shtash, e kam menduar dhe idejuar duke e përshtatur me sushi. Pra, si që dim të gjithë që sushi kur përgatitet, përgatitet me oriz, dhe më pas përbërësi që mbushen, po mjafton, përbërësi që mbushen është janë alternativë gjithmonë, por përbërësi kryesor i sushit është orizi dhe algat, pra ato petat që kur mbështile nga jashtë janë ato petat dhe zeza, janë alge. I ke kombinuar me salcë me fruta pylli? Fruta pylli. Mund ta kombinojmë, dhe vetëm me një frut, për shembull, jo mikse si që kam unë, kam lulleshtrydhe, kam boronic, manafera. Mund ta përshtasim dhe vetëm me një frut. Në qoftë se dëshirojmë ose kemi në shtëpi, mund ta bëjmë me lulleshtrydhe, mund ta bëjmë me boronic, mund ta bëjmë me ananas. Në këtë rast nuk është e mundur ananas, sepse unë kam ananas si përbërës kryesor. Keni përdorur ndryshe? Mund ta përdorim me mango, me çdo lloj fruti të ëmbël. Mund ta ndërthurë. Dhe kam përshtypjen madhe që del dhe një pjatë e bukur. Del shumë e bukur në prezantim. Po të shosh, ka ngjyra, ka... Del shumë e bukur në prezantim, si shtash, pra frutat që ne kemi përzgjedhur, kanë shije, kalori dhe kanë ngjyra të veçanta, pra kemi bornicën e zezë, kemi
lulleshtrydhen, kemi manaferat, dhe duke përshtatur me ananasin, pra kemi një salc të kuqe të fort, dhe ndërkohë me ananasin që e kombinojmë me ngjyrën e vet. Dhe ke bërë shumë që ne ke rekomanduar këtë recetë, sepse po afrohemi ditëve të festave, dhe pse jo, i ke rekomanduar të gjitha ambisave, kur të vinë njerëz për vizitë tek shtëpia, është shumë mirë që ta përdorim si një recetë për ditë të veçanta, sepse kam përshtypjen se nuk mund të jetë. Më fal Iva, duhet të shpjegojmë pak. Pasi e mbush ananasin, e kthyem pak me telefonin e kuzhinës dhe ndërkohë me këtë përbërësin që un kam këtu, duhet ta ndihmoj që ta mbështjell. Vërtet duhet kjo, sepse e ndihmon duke e mbështjellur, pra lidhet mirë. Duke i ngjeshur pak fort. Për ta bërë kështu si role. Ta bëjmë role, tamam. Ndërkohë të salca kam hedhur vetëm gjalpin, hodha dhe fruta. Gjalpin, fruta dhe asnjë lloj gjëje tjetër. Thjesht do të lëmë të zihen në zjarr të ngadalshëm. Pastaj në fund do hedhim konjakun. Do hedhim konjakun pasi ti kemi të zihera të gjitha. Mirë, domethënë kam kohë unë të lexoj disa të ndalesh çfarë të duash ti. Vetëm duhet të lexosh gjithmonë gjërat e duhura, jo të paduhura. Po pse kam lexuar ndonjëherë të paduhura, ja, të mandi që. Bësh aka ju. Çe ke kaq qejf që të më ngacmosh? Si ka mundsi? Nisemi po të shohim recetën që na ka rekomanduar Mandi, kuptojmë që ananasi është dhe përbërësi kryesor i recetës për ditën e sotme. Unë kam gjetur disa informacione që dëshiroj të ndaj me ju. Për ananasin, është frut tropikal dhe ka një shije shumë të veçantë. Vitamin është i pasur me vitamina C, është i pasur me magnez, fibra, vitamin B6, bakër, vitamin B1, kalori. Ananasi shërben shumë mirë për tretjen, është një frut që të lehtëson dhimbjen e kockave, është i shëndetshëm për zemrën, lufton tumoret, shërben kundër celulitit. Na ndihmon kundër gripit dhe të gjitha këto fal përmbajtjeve të tij magjike. Ananasi ka një përbërje që quhet bromelin, e cila ndihmon shumë për tretjen. Ka këtë efekt e gjem edhe tek kivi. Prandaj ke ndërthurur kivin me ananasin. Sa e zgjuar që je, por Mandi? Por shikoj, duke punuar shpesh herë, pra duke menduar receta dhe ne. A shumë e zgjuar bëhesh, a? Krijem ide akoma më të reja se çfarë ne do gatuajmë. Gjithashtu ananasi Mandi forcon imunitetin. Ananasi na mbron syt. Ja disa këshilla për përdorimin e ananasit. Mund të përdoret në shumë gatime, por më ideali do të ishte i prerë në copa të vogla, në formë sallate, ose në formë smoothie. Kur shkoni në supermarket për të blerë ananas, duhet që fruti të jetë i freskët dhe kjo gjithallohet nga gjethet e tij. Ajo nuk duhet të jenë, ato gjethe nuk duhet të jenë të zverdhura, por në ngjyrë shile të errët. Në sa i të përbërëzve të tij, ananasi vepron në organizëm për të larguar toksinat, për të shkarkuar urat e tepërta në organizëm. Lufton të gjitha format e celulitit dhe edemat që nga për mua. Nuk duhet ndaj vetëm ananas të javë. Studimet kanë treguar se sa më shumë të ruash ananasin pas prerjes, aq më shumë i shtohen elementet ushqyese. Por ai do të duhet të ruhet në frigorifer i mbyllur hermetikisht, pasi vitamina C, nëse ka kontakt me oksigjenin, humbet vetitë e saj. Dhe unë mendova këtë recetë sot ta përzjet për ty dhe për të rishikosë. Pra që ka vitaminin C në rast nëse ka kontakt të hapur me aerin. Mund të përdorim një tas sallate me ananas, ruajni në frigorifer dhe mund ta konsumoni gjatë gjithë ditës, është dieta perfekte. Kombinoni ananasin me kakaleca deti, shtoni pak xhenxhefil dhe vaj ulliri. Shumë e lavdë një ide për një sallatë mirë me ananas, ë? Por gjithashtu, sidomos ananasi është një frut, është mrekulli për femrat, për vetë të bën mirë nga ana e brendshme, pra nga organizmit, për të ushqyer shëndetshëm. Gjithashtu ananasi shërben për rigjenerimin e lëkurës dhe kundër celulitit për femrat. Aplikojeni maskën me ananas një herë në javë për lëkurën e fytyrës ose në zonat ku ju keni celulit. Ajo ndihmon në mbylljen e poreve dhe në rigjenerimin e lëkurës. Përbërja e tij bromelin largon qelizat e vdekura nga lëkura. Jam e bindur që gjithë secili nga ne ka mundësi të gjejë këto informacione në internet, pasi tashmë e kemi këtë luks, por duke i thënë dhe ne në kohën për të shijuar, u ari kujtojmë edhe një herë. Pse jo, pse jo? Është një produkt që unë e zgjodha për të telespektatorët tanë, sepse vërtet ka shumë vitamina. Ndërkohë ju bën dhe mirë shumë për, si shta dhe ju, për celulitin, ose... Për fytyrën, për lëkurën, për tretjen, për sytë. Është një produkt që unë e vlerësoj jashtë masë.
Tani va duhet kemi diçka parasysh në këtë recetë. Po. Gjithmonë kur përgatisim këtë lloj recete, pra me ananasin, duhet ta lëmë në frigorifer të ftohet për afro 20-25 minuta. Pra nuk konsumohet e ngrohtë. Nuk konsumohet e ngrohtë dhe nuk duhet të ta konsumojmë në momentin që ne e përgatisim rolen. Duhet ta lëmë në frigorifer që ananasit të lëshojë shijen dhe ndërkohë lidhen të gjithë përbërësit pasi duke e hapur, siç unë do ta hap më pas. Unë e kam përgatitur një orë përpara. Dhe duke e hequr nga telefoni i kuzhinës, nuk arrin të mbështilet dot, të ruhet të formën që duhet, roleja. Por unë e kam bërë një pak më përpara dhe në momentin që ne do kemi gati salcën, ne do të sillim atë që është gatshme për ta serviruar se si serviret në pjatë. Mirë, ndërkohë le të përmend një herë recetën që na ka rekomanduar Mandi, shefi në kuzhinës për ditën e sotme. Role me ananas. Për role me ananas, për bërësit kryesor të kësaj recete janë ananas, oriz, mish pule, fruta pylli, konjak, krip, piper, koper, salcë soja, fruta pylli pësërisht, po, e thasht njerë, dhe djath parmigiano. Mirë, Mandi, a mundet të lëvizim në këtë recet, sepse kam të Pa tjede që mund të alternojmë produkte. Do të gjitha këtë produkte do kemi mundësin të kemi. Pa tjede që mund të alternojmë produkte, si shtash. Dhe më pak më përpara, për salcën, ne kemi mundësi të shtojmë frutat e tjera, jo në këtë rast, si që në kisha të gjitha frutat e pyllit, mund të ta kombinojmë me frutat e tjera, me kiwi vetëm, ose me mollë, mund të bëjmë një salcë me fik, mund të bëjmë një salcë me mango, me ananas, pra në këtë rast nuk mund të bëjmë sepse unë e kam përzirë për të bërë rolen. Por që ka mënyra pa fund. Në ato çfarë kanë në frigorifer. Dhe në përbërësit që ne bëm bushe, mund të kombinojmë shijet e tjera. Dhe ndërkohë salcën e kemi gati. Në fillim duhet të shtojmë salcën në pjatën e servires. Ka ardhur momenti të marrim në frigorifer? Mund ta marrim, sepse e kemi gati. I themi faleminderit dhe asistentes tonë. Pasi ishte një punë e vështirë. Eri, faleminderit Eri. Që na ndihmon dhe je gjithmonë e gatshme për të na ndihmuar. Ja tani të them një gjë që ta nxjerr Erin. Eri top sheqer, sepse kam pasur një sheqer vogël. Atëherë më duhet pak drasa prerëse. A, të duhet ajo? Më duhet pak drasa prerëse. Urdhëroni. Faleminderit. Kjo duhet për më vonë. Dhe ndërkohë fillojmë zbërthejmë nga telefoni. Pra Mandi, ndërkohë që bëjmë prerjen e sushit, roles me ananas. Roleja me ananas. Le ta përmendim edhe një herë se ndoshta ka televizor që sapo e kanë ndezur televizorin dhe nuk po e kuptojnë se si e kemi përgatitur. Atëherë kemi prerë pak më përpara, kemi prerë ananasin në feta triçe, pra feta triçe është ajo pajisi që përdoren për të prerë sallamat. Ne kemi prerë në copa të holla. Copa të holla, feta të holla. Feta të holla. Pasi kemi prerë në feta të holla, pak më përpara unë kisha mendosur për të zier orizin. Pasi ziva orizin, e lashtë të ftohet, dhe ndërkohë pata zirë dhe pak përpara mishin e pulës, e pata ndarë në copa të vogla, dhe ndërkohë e bashkova me mollën një shile, pasi e preva shumë kubiket vogla, më pas shtova rrushin e thatë, shtova kivin, shtova salcën e sojës, shtova krip i perë, djathë parmigiano dhe mbushin e kishim gati, pra që është kjo këtu. Më pas, pasi kishim vendosur dhe ananasin, fetat e ananasit në telefon guzhine, e mbushëm me orizin që kishim parë përgatitur, e bëm role, e vendosëm në frigorifer për afro gjysmore në fresk, që të marrin shijen të gjitha produktet, dhe ndërkohë ananasi lëshon shijen tek orizi. Pak më përpara bëm dhe salcën me fruta pylli, shtuam në digan pak gjalp, kemi shtuar frutat pasi unë nxej gjalpit dhe utret, i shuajtëm me konjak, shtuam krip i perë, nuk u lodhe mo. Dhe tani jemi gati sepse kemi shtuar salcën në pjatën e servis dhe fillojmë për të prerë ananasin. Pra, në momentin që ne jemi gati për të servirur ananasin, duhet të lëmë në frigorifer të ftohet. Në frigorifer, pak më parë për gjysmëore në të freskët. Gjysmëore mjafton. Okej. Dhe fillojmë për të prerë ananasin. Duhet të kemi me kujdes sepse
Është pak i fort ananasi. Dhe fillojmë për ta servir në pjatën tonë. Mos harrim duhet kemi edhe shumë kujdes tek ananasi, duhet prerë në feta shumë të holla. Pasi e ndihmon në mbledhjen e saj, pra për të bërë role. Sepse dhe mbushja më pas nuk qëndron siç duhet. Do të kemi shumë kujdes në prerjen e ananasit. Sepse ja, duke e prerë me pak kujdes, nuk arrin të bie edhe mbushja. Ndërkohë mua më ra mbushja, sepse dhe vetë ananasi duhet që të ftonte edhe pak më përpara. Pra sa më shumë ta lëmë në frigorifer, aq më kollaj bëhet dhe prerja. Prerja sepse ananasi zbutet, dhe prerë shumë kollaj. Vendosim pak kopër përsipër për të thyer ngjyrë. Dhe pjata e unë është gatë. Miqtë e mi, kjo është receta e rekomanduar nga Mandi, shefi në kuzhinës, role me ananas, me frutin e magjishëm tropikal, do mos për në femrat. Me që atë dhe ju me shkujtë dhe mund të keni atë shansin dhe ne, por më shumë probleme kemi ju femrat, së ndërësit sa... Kënë tek ne që ndronë problemi. Deri në esër, miru ta kofshim, do t'jemi si gjithmonë orën 33:10, vetëm në ekranin në Albania Script. Miru ta kofshim. We'll be right back.